Ndërmarja e rrugëve e bashkisë Durrësit ka ndërmarrë këtë vit riparimin dhe mirëmbajtjen e disa segmenteve të ndryshme në qytet, duke përmirësuar sadopak gjendjen e tyre. Krahas riparimit të sheshit pranvera, pak kohë më parë, ndërmarja e rrugëve ndërhyri në riparimin e rrugës Prokop Mima në Kodërvil, ndërkohë që pritet të bëjë riparimin e një rrugë në lagjën 7 dhe sheshin në hyrje të urës së Dajlanit. Mungesa e infrastrukturës është një fenomen i cili vihet relativisht në qytetin e Durrësit, jo vetëm në zonat periferike, por tashmë edhe në qendër të qytetit. Një pjesë e rrugëve dhe rrugicave janë dëmtuar, duke krijuar probleme për lëvizjen e këmbësorëve dhe të automjeteve. Në më shumë se një rast, televizioni Adrianet ka ngritur shqetësimin e banorëve, veçanërisht tani në prag të stinës së rreshjeve. Drejtori i ndërmarrjes së rrugëve, Alion Hysko, tregon për projektet që do të zbatohen me fondet e bashkisë së Durrësit deri në fund të këtij viti. Ne sot jemi në finalizimin e një investimi që themi shumë rigoroz, shumë i fuqishëm në anën e ndërmarrjes. Jemi duke bërë rehabilitimin e gjithë këtij segmenti deri te muri i Kalas, te zona arkeologjike, që quhet Balkoni. Aty ka shumë turista që vinë vizitojnë atë vepër arkeologjike. Jemi duke punuar lagja 12, të njëjtën gjë si këtuja, edhe te lagja numër 5 ose 6, mund të quhet, sepse kufizojnë të dyja bashkë në një vend. Kemi projekt për të hedhur disa segmente, siç është kryqëzimi i stadiumit, kryqëzimi të shkollës që Malmici, që janë pjesë e punës tonë, pjesa e urës Dalani që do marrë kompletin rehabilitim dhe pjesa e daljes në Durrësi për në te urë Dalani që do marrë komplet një zonë, një frym tjetër për rehabilitimin e rrugës. Në kohën që vazhdojnë punimet në disa rruga po rrugica të qytetit, të shumta në numër janë edhe ato të cilat presin që të rehabilitohen, sipas fondeve që do të parashikohen në buxhetin e vitit të ardhshëm.